Pa bes pafshin gajle Ti në herë edhe me bark sa kushim shtishin në. E, mu kujtu bri, a shkoj me pak të Sofia rrim se më të sina. Po vëllai pi hipën biciklave po t'ja fluku. Po ti be shumë ka marrë mollë, veç pi qojmë sa në shtëpi dhe po shkoj. Hajde. Hajde. Vëlla mirë kur me vend s'ke kur drejt. Që pasha zotin ma mirë kolë mëse marrë të heq, mëse marrë të heq, se e marrë të në taku për zemrën. Të flajtin 12 ditës ju vrof, zoti ju vrof, ti nuk ishe kur me sy gjithë kjo shpi, gjithë të kushte, që rreth, që fa lule, që çfa lula, që me pa pasëm kënë tam, kur e martu une, që të kushte në mejet kishta kisha jecë. Pë, për faqe të nxez, qa me, qa, qa me bo, nuk i qa me bo, i vrof, zoti i vrof. Çka me bo? Ai nalt është, ai ishe me turbi. Jalla ke jam e shumë pas ke ka. E pas ka prit. A thosh sajt moj? Po. Është një po vetëm. Qyre mërë Sofin, kur që don rompi dure, ani tri e reja i ka, apet sa apet u lotesha ndyrë. E mo edhe a ke bo i bet. Me bo, me bo, di mja kish reja. Ose mi thonë që s'pët një mujnë reja. Qysh i mbrënë nga na dareqe, qysh i mbrënë. Nuk ka nevojë Kur mi mbroj. gazepi si do. A lantesha, a shti buk, a fshin, të në të Le t'i mbrojnë sa t'i mbrojnë, se senet po shihen. Para mendu rejat e saj në 10 fuqësh, no more, more. Katastrofë. Që ja të A di për shka ka ble këtë Shka BMW? ka ble më i Ky hajna ti në shpesh e ka ble për alarm, a di se tani lëshohet alarmi BMW-s. E, e me qma kjo. Ej, Safi! Safi! Oh, veç edhe juve mongu i pata, zoti bre. Pa, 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 hajde se zoti është për blef që jesh se vallahi. Bëll mirë. A je mirë? Mirë, Qysh qysh je je, ti? nam qysh je, nam qysh je, nam qysh je, nam qysh je. O, dola vallai, çu rreke thash, hajde ti jesha që ti jam disa të pak. E ku kje reja të Safi? Po isha si O, vallai, njona që ashtu me fakultetet e tani dhëm, piran. E s'mu rrike thash, hajde ti shtraj dhe ti jesha. A po himën mrena. Ja, po rrim jashtë, që të Sofi ma mirë. Ja, ja, po himën mrena, Ja, po po himën. rrim jashtë, Sofi. Vallahi, unë e përveti se Ty be kishëm nejt jashtë. Vallai, ja, ja, mrena, mrena, po himën, mrena, pse dhe- Pse ka kam një pse? Sofi be kishëm nejt jashtë ma mirë. Ashtë, a po ullë? Ani, okej, okej, hajde, hajde. Po ullën jashtë e ka ka mashtru herë pak. Öyle. Dardane, öyle veç pak se me madhe, Dardane, a jemi mirë. Nam. Qysh është ai burr, Shkrum. qysh është ai vjehë. O, shkrum. A po, a ka gja shkru ma ka ke? Bete, a jemi mirë. Mirë. Qysh e ki Dardanen, Nam. qysh e ki atë vjehër, Shkrum. te tuta e kon, Mirë. qysh janë, Nam. a i djallë, Shkrum. te vet, Vet nam. a nani edhe mirë ti me nama ka ke olë në. Pes shkruma, tre noma ke. Po qysh jeni? Safi. Qysh jeni? A jeni mirë? Krejtë. Qysh je vet? Nam. A i ki ata djelë? Po janë. Ato reja? Nam. Ata nipa Shkërëm. Na fqina po shkë s'ka mbet kërkosh veç. Ti be jetë. Safi, qysh jeni? Ja, i të dhe plejt. Qysh ai burr? Mirë. Qysh ai vajles? Rahat. Apo ka rrjet? Valloj po tri drita dhe zgjet. Qysh aja bicike? Na mirë. Aja maqina po jo lorë mirë. Ty be pas se tri fuk po këputin Ani, bardha. ani, ka Po ju fshe. bëni diçka me pije. Ja, bre, Po, i Safi, mos o pa të lorë. Diçka pa dhe të qysh pa dhe Kam ti mbrëmja dy tri. Që le pegujen? Po shije qysh i mbrënë e reja, ta Qysh të qekër dhe që me i piri. Si gjash që po ke po. Po, po, sa mirë. E, mirë i pas ke tesha ti pas ke losë. Pa, pa mirë Dardane, bo mirë. Mira gjithë bërëm. Që ty një se gëdzi. Për që shini? Mirë, mirë, A jeni mirë? Vallaj, Safi ke është të menu bile beti, këti Dardane si thash, qyre Safin e ngrata, si shkri nga pesha, më thej vaje. Shuj, ai bete, ai bete, ai bete, shuj, shuj më se një këqë bëni. Ai një gjë e kur që dhomi, pe vla mirë, ha. Qa e keni punë tjetë? Safi, po më dhimesh në shpirt, hajde gëzuar. Paj, Safi. Gëzuar, Hajde, hajde, po, po, hajde. Inshallah. Po vallahi që është thujnë, ma kiamet, se s'kam shamon shep për juve, sa jo për mje. Ma kiamet, se më quhe. A pe dhes, Safi, a dhes. Ja, fa nuk e piska me vensi. Pini ki që gjia kom qitë mi pi, pini, qa është? Që si të ziviq për vitriken pi. A po qo mi gra? Po që, mi hajtë se po të breqet, të të thosh, ty be na ke prit halal këtu. Qëto për bicikën dhe kam. Mirë, ishin ku. A bre bedu se pa. Ti be jena knaq, çfarë bisede jena knaq, Safi. Zilën e shpis këtë. Po, bre, që me mirë, ja, dhe Qysh u pe moj? Knaq. Qysh jam re për... Le, le, le që të bre, le që të, le që të, ha, që është? O, pasha zotin, o i gra, që qa po ju tham? Zemra me të plas, nuk ish ma kiamet se me pa, renë tu çu në ora 12, edhe ato kur quhet me telefon dorë, as mos të thonë mirë dita, as nis mëngjesi, që je valla u çova vona diçka. Pa çfarë nuse sotit? Po, familje, çfarë nuse sotit? Një re e kam si 100, quhet e nga na dreqit një Sofi një re se e kam unë si 100 mi pos, e nga na dreqit, quhet një sahat i ditës, ani të në ditën arrin pijome, o nuk di, a kam shpi në shpi, as mu ka bo spital, visit me pijoma. Zoti vra. Uh, Që ti be, unë nuk e di, unë e renë e kam shumë të mirë, po djali ku qëlla budall katastrofë, reja, po s'guxon me m'livrit mëre, vallahi më këshirë, se si të ballit, a kur se harrej kafen qysh ma bjen, më të këtë që pesha të marrë, si për hivajk është. O, vallaj bet, që qa po të tham? Mm. Qëre qa po të tham? Në, po, pa din, mirë është me, me mshel gojën, mos me po zhurëm. Ka pak. E, po qashtu është. Jo, ma mirë është, mirë, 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 gojës ka pak. Safi pa shkojmë se ball nejtëm. Po rrim. Ty ta hupëm ditën vallahi. Rrim e, rrim Jo, se të vallaj lajke. se dhe djalin vjen pi shkolle do të m'ja thy di vë. Ani, inshallah s'bjem ja thy kryet se për vës ka gajnë. Pa si ro me najt heq. Bereqet se ti dhashtë me pa shumë mirë. Hajde, Si ro me najt heq. Natën e Hajde, mirë. kalofshi mirë. Shihmi tjera herë. Hajde. Për zot ju vroft gro budallisa s'din as me ardh as kur e koha me ardh Pse vje gruja t'len te kam gjiku 5 orë Pa budallica budallica lë.